Merr vesh ti nga deti? Jo, si kom kurrë. Ua, do të çoj zemra jote ty të lash pllaq pluqtë e bregut detit. Si ke robat e banjos, veç e veç apo trup? Veç e veç. Veç e veç, a të vdesun për sytjenat e tua, ore. Qa numri ke sytjenat ti? I kom 42, 52. Ua, qa malsi, e? Ha, ma mori mendja se i ke pak të rëna, me thënë drejtën. Ah, zoti i madh. Ore, po kështu me oreksie, të hahet naj çik? Krejt. Urdho? Jetu një hasanët. Të hahet një çik apo? Po pse jo? Po qa hani kështu në, qa hani kështu në shtëpi? Po në vezë për rritne, vezë zime. Vezë të zira, po të skuqura i bëni? Po hojna mish. Mish, a të vdesun ke dhëmb apo me proteza? Jo me dhëmb. Po, ke qenë ndonjëherë në dentist? Po kom qenë. A ke qarë ndonjëherë? Jo. A trimi im ti, o trim, o trim. Po dhëmbët i lan apo nuk ke nevojë t'i lash? Jo, i pastroj për çdo ditë. Për çdo ditë, ë? Na të lum ty o Zot. Duket një burr tamam. Burri që është burr i lan dhëmbët mëngjes për mëngjes. Vërtet. Kush është ëmbëlsira jote e preferuar? Ha, qa ndodhi? Po dëgjon ndonjë mizë? Se dhe unë po e dëgjoj atë mizën. Kush erdhi? Miza, a? Kërkush. Ah, qa thua, ore, qa thua? Më mahnite. Do më thuash ndonjë gjë Ildës ti? Çka dush? Dëgjo, kam një ofertë për ty. Do vish tu në Barcelonë të punosh pi bari ti, t'u isësh lulet? Po pse jo? A të vdes Ilda për ty, o zot, o punëtori Ildës ti. Dëgjo, po në i qikundë do t'i mbushësh ti apo vetëm do ju isësh, a? Ta kafshosh pak. Ua, qefi është i madh? Bie ti, bëjmë qef ne të dy. A shpirti i Ildës ti, o lepurushi i Ildës ti. O lepurush. E ke parë veten si dukesh? Ë? Si biznesmen dukesh. E, dëgjo. Gjithë ditën shtrirë ti apo çohesh një herë në këmbë? Kështu rri ka njëherë. Po çohu një herë, prezantohu një herë te femrat. Prezantoj një herë linjat e trupit. Jo ashtu, vej telefonin aty dhe të shikoj mirë si dukesh nga pamje nga bregu detit. A të vdes, ktheu një rrotull. A të vdes, a... O, jo, jo, jo. Ua. Ua, më mahnite fare, ke humbur për model. Ua, ua. Unë nuk çohem se nuk mundem dot. Se sa kam hëngur tortellini. Kemi në pasuni. Të lumt. Kam llovin jashtë, Gjermani. Na të lumt ai vllai jot. Puno ai shkreti hati. Ha. Motra në Zvicër. Na të lumt të mbajnë si pashaj motrat. Valla. Ah, kujt i bi fati. Dëgjo. Kur të martohem unë me ty, ça do hajmë në mëngjes ne? Hm? Këtë kish qef. Du vezë kuqme me suxhuk në mëngjes unë? Po pse jo? I ke këto ti? Krejt. Ha? Krejt. Te përndryshe shkoj te komshiu unë, haj atje? E? Mëngjes për mëngjes, vezë kuqme, dy vezë me suxhuk. Mëngjes për mëngjes. Po s'i pate ti, shkoj te komshiu jot unë. Jo, ti komune këtë. E, pastaj mos u anko pse m'iku gruaja te komshiu, hëngri mëngjesin te komshiu. E. Në drek, në drek. Du sufllaqe. Sufllaqe made in Tirona. E more vesh e mua, thush. Mora. Dhe ti tradhtoj te Tironci im pastaj, kap Tironcin për qafe, po ta them që tani që të parapërgatis. More vesh e mua, thush. Mora. Kurse në darkë, në darkë dua një meze, një pilaf, një paçe dhe grosh. Se po s'ishin këto, mirë ti shkreti ti. Po ta them tani që kur të martohemi mos kemi probleme me njëri tjetrin. Të vërtet. Ti ça ke, ça do më thuash ti mua? Ke dëshira t'i plotësoj. Gjithë dëshira do m'i plotësosh, a? Vetë. Okej, dua 5 shërbëtor në shtëpi dhe të jenë meshkuj, 5 burra. Shërbëtor, njëri të laj, tjetri të shplaj, tjetri të laj plirat, ato plurat merimangat, 5 burra dua. Okej. Okay. 5 shërbëtor. Njërin e dua nga Afrika, se janë punëtor ata afrikanët. Njërin e dua nga Vietnami, se i kanë fiksim, se i kanë sytë e bukur vietnamezët. Njërin e dua brazilian, muskuloz, se do shof unë, do hapet syri, do shof si punon tjetri, se do duhet pamje. Nga Gomsiqa Pukës dhe tjetrin e dua nga Tirona. Dëgjove? Dëgjove po them? Krejt. Nuk ka me mua gëri bëri xuri buri. Është vërtet. Ashtu de. Shpirti im ti, shpirti vogël ti. Oh, bo, bo. E njifje këtë ti? E njifje këtë? Çfarë? Hmm? Pse donte me traf ky ty? Pse donte me traf? Ha? Ma më ri mua si dhjaks, po trego forcën e burrit. Trego forcën tënde, po them. Unë jam i rrezikshëm. Dhe gojën ti. Kush është aty? Mami, babi? Gjimër jetën. Mami, babi, babi, babi. Sa kërkush unë jam? Po me kë po flet ti? Babi. S'është kërkush. Mami. Vjerra ime. Vjerri. Babi. Babush. Të lutem, ka mundësi t'i flas pak vjerrit, të lutem. Të lutem. Të lutem, vetëm një herë, vetëm një herë t'i flas. No, më e më. Thuaj pak Mamushi që t'i flas. Vetëm një minutë. Merë po që do me ty. Merë. Merë, merë. Mami, mami. Merë, të zë për Mami, babi. Mami, babi. Mami, përshëndetje. Mirë jeni. Mirë, mirë, mirë. Ja, jemi. Faleminderit. Mirë. Jo, mirë jeni. Si kaloni? Mirë, mirë. Ju si po kaloni? Si kemi qenë mirë, faleminderit. Mirë. Nga shtëpia mirë? Mirë, mirë. Ju? Gëzohem që jeni mirë. Faleminderit. Kam shumë respekt. Faleminderit. Faleminderit juve, shumë faleminderit juve. Unë jam Milda. Gëzohem që je. Më pëlqen shumë djali juaj. Atë s'di unë që. Qysh e keni ju? As, jo, as unë nuk di, po. Më ka treguar shumë që jeni shumë familje e mirë, njerëz të mirë. Jo, na jem familje, ashtu qysh të ka thonë që ashtu jem. Faleminderit shumë që erdhe, edhe që ke një djalë të mrekullueshëm. Faleminderit. Dhe kam pak emocione, mami. Po. Çfarë po? Unë jam Ilda. Ku jeton ti? Jetoj në Tiranë. Ah, Po ju ku jetoni? Na je këtu në Kosovë. Ah, okay, gëzohem, gëzohem. Faleminderit. Faleminderit shumë, shumë faleminderit, shoku Idris, shumë faleminderit. Mund të flas me djalin shumë, shumë faleminderit. Mami, shumë faleminderit. Hajde, po të unë pra. Kalofsh mirë, mami. Vdeksëm për ty, o zot, sa i mirë. Ju kërkoj ndjesë, po nuk mund ta, ta ekzagjeroja. E dini vetë ju. Nuk mundem dot, se ishin shumë janë njerëz të mirë. Shoku Idris. Sa të mirë e ke mamin, mo Idris. Ah. E ke shumë të mirë mamin. Faleminderit Idris, faleminderit. Idris, ti, ti e shikon që bëjmë shaka, apo jo? Di, di. Ha. Po ti, kujt i ngjan më tepër, mamit apo babit? Kallzova babit. Babit, ë? Po mamin bardhosh e ke të mirë, shumë të mirë mamin. Po, Duket shumë mirë ju mirë mami. I kam nga Drenica. Ashtu, ë? Ashtu është. Ah, shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Po ti e ndihmon një çik mamin apo? Po marr pse jo, ja fris, ja fshi për pjesë shpinë, ja rregulloj. I ndihmoj. A të vdes lum mami që të ka ty. A, më shoku Idriz, më shoku Idriz. Këtë punë t'ja, këtë punë t'ja bëj. Të lumt. Parar, parar ju kom, që u martuan. Parar. A mundësi të hapësh pak kamerën ti për leje për hajër. Hape kamerën, se pa kamerën s'pranojmë neve. Do të me prej kungën, ko dalum në kamerë, do të me prej kungën. Ha, qa po thoje ti? Parar ju kom që jeni martu, Inshallah të rashukano me një djalë. Në kokë tate, inshallah, në kokë tate. Në zre, paraj. Kokë tate. E kur, kur pe qitni, kur pe qitni bankete? Par të qesim? Banket, a s'po bëni a? Po pse, kur të na jepni ju të lek në TikTok? Dëgjove? Lek? Kur të na mbushni ju? Kur të hapni ju GoFundin për ne, atëherë do ja bëjmë bam. Ja, ja, tash, ja keni mo vunin e keni... Doni dasëm, hani pini, targëtoni. Hapni ah. GoFundin për ne të dy. Apo na thërni në banket, apo na thërni. Jetim, të dy, që jemi jetim. Prandaj, njëri tjetrin, s'e gjetëm njëri tjetrin. Hizri Gashi është facer, apo ka për që se marrësh. Ma mirë me Hizrin, bjerë me martu. Idriz, Idriz e ka emrin, okej? Këto Hizri, peqen. Po ti shoku Idriz, do flasësh ti? Po pse jo? Ta heq apo ta mbaj? Jo, ma lej. Ta lë, Jo, jo, le, le, se shok na jemi, qësh. Unë e pja u bëj para herë, te po të me mik. Unë s'jam që xhelozua, unë po kënaqem që jeni afru gati veç mo banketi ju mungon. O që ashtu? Hajt, hajt. Ky Idrisin ka një mua. Ja, ja, kështu goca e roni. Hajt. Shoku Idris, futu dhe njerëz.